Okej, okay, kjo është ajo çfarë ishte për Silvinjo. Të gjithë jemi sy e vesh nga ky trajneri i cili nuk e di çfarë do ndryshoj në stilin e lojës së Shqipërisë. Por Sokol ndalen pak tek ligat kryesore europiane që kanë nisur tashmë pas botërorit të zhvilluar në dimër ku triumfoi Argentina. Ti dështove parashikime, mos gaboj. Jo, unë së dështove, unë thash kupën e me Argentina. Se përshak a ishën kuatët batutës, sepse ishën nga të pak të njerës që arriti të zbulon dhe se jo, të kishë qiko, disa, pak të emision, po. Të sen vërtetën, nuk është se për të bërë atë tipin që vjen gjusë në finale, janë dy ekipe, 10 njerën dhe i gjenë. Jo, e kemi zhvilluar i dervisën, unë kam të regjistruar shumë herët, kështu që po më rakë. Kështu që unë kam pasur bindje që në fillim, nuk ka lidhje as me Messin, por më krijonte një ide në një Itali të 2006-s, me atë skuadrën që formonte grupin që edhe pak a shumë dhe rrugtimin e fatit një, kështu që nuk është thjesht një gjë e madhe parashikosh se emrat janë, këto janë favoritët, 5 apo 6 ekipe janë. Okay, Sokol, në kjo ishën kuatët batutë, rikëthejme tek të futboli luaj, do të ashma, Premier League e kanë nisur me Manchester City, i cili bërë një hap falc, nëse mund të quajmë të tilë, pasaj kemi Paris Saint-Germain, i cili është rikëthyre, Messi është rikëthyre sot në klub, pasaj kemi Bundesligën, pra gjithë të kampionatet më të forta të Europës që janë në digital. Nuk e di, çfarë ka për përshtypje veç barazimit të City-t? Shko, gjitha ka njësur dhe po janë rrugën e durë, dhe vëthënë mungon vetëm Bundesliga Gjermane, që njësë datën 20 janarë, sepse kampionati spanjol, kampionati angles, apo dhe i francez, nuk është se kam përshuar, kanë luatur dhe për para vitit të ri, por kanë luatur dhe në këto ditë para të janarit, të këti vitit 2023. Ajo që ka rëmët e përsy është rivaliteti i lartë që ka në Premier League, por mbi gjitha, në do thoja, një shkuputi që ka bërë skuadra Arsenalit, dhe për vëtej për një big match që e quaj në Angli që dhe djetë nesër mes Chelsea dhe Manchester City. A një Arsenali ka kryoj një shkëputje prej 8 pikësh për momentin me City në vëndit dytë, por City sa është kandeshin që dhe të luaj nesër. Dhe shumë interesante situatën, sepse përveç garës për titull në Angli, po bëhë një garë shumë interesante dhe për një vënd në katërshe. Një vënd në katërshe që sigurisht janë shumë skuadrë si në nësynojnë, sepse tani ka prishur logaritme se duket edhe Newcastle-i që është forcuar ndjeshëm dhe është futur aty, apo Manchester United që është ngritur dhe është forcuar edhe skuadra e Ten Hag. Rivaliteti është shumë i lartë, dhe shkoj që sot ishte ardhja e Messit, sigurisht lajmi, nëse mund ta quajmë ashtu, lajmi i ditës, u prit ashtu si gjithë Argentinës e të tjerë në çdo klub, u prit me duart rrokitje, apo atë korridorin e nderit që e quajnë gjithmonë tani me gjithë lojtarët e Argentinës i ndodhi kjo, edhe me Kalisteri, Brightonit, Messi, apo dhe gjithë lojtarët e tjerë, u pritën, po themi, si herojnë. Tani mbetet për të parë, sepse dhe Parisi ka një sfidë interesante, Parisi pa Messi dhe pa Neymar, me vetëm Mbappé-n si kur qaloj, sepse mundi skuadra e Lensit, dhe edhe aty është gari interesante, por thashë moment që do kthehen të tre, në formacionin titullar, besoj që nuk do të ketë më garë, sepse janë tre lojtarët më të shtrenjtë dhe më të fortë botës. E kuptoj, por padyshim, fitimi i ligës parë nuk është sfidë ndoshta për Parisin, por është Champions League, ajo është sfida që kërkojnë gjithë tani për Parisin. Besoj që po, ajo po synohet, nuk e di se sa do t'ja arrijnë, tani vetëm unë e thash, edhe organizatorët apo pronarët e Parisit, edhe që kishin lidhje sigurisht nështë edhe me organizimin e kupës botës, do thoja, për ta organizuar një kupë bote, besoj që Katari kurse si, komptarja Katari kurse si nuk do mërë të pjesë në njërë, se nuk do arrinë dhe do të kualifikojë, se do dushin shumë vite. Atërë si do të luajmë të kupë bote, më mirë të blimë, pra ta organizujem në që të luajmë. Shumë që dhe Parisi, në rrasë se do të dështoj për ta fituar Champions League-ën, i dojë duhet në shtanitarë me të afer të organizujem një tjetër Champions League-ën që ta fitoj vetë, se më të duket nuk e del do të. Besoj që, sigurisht, kualitetet e ka, por në njërë konkurenca është e lartë dhe në Champions preashton dhe njëherë në 10 vjetë apo njëherë në 12 vjetë, unë besoj që Champions i shkonë më tepër të tradita dhe skuadra që janë mësuar me mentalitet fitues. Është shumë e vështirë për këto outsider që i quajnë, po themi që nuk kanë shumë tradit në Champions si Paris, si Manchester City që të avancojnë më të e vjenë, dhe i moment më pas aty ndalen. Kështu që Reali, Bayerni, dështë Barcelona,
janë skuadra që më tepër e kanë rrahur edhe kanë fituar Championsin. Tani vetëm për të parë se thash nuk ka ajo varg nga gjendja e skuadrave se duhet pritur shkurti apo dhe marsi kur janë ndeshje për të parë se çfarë forme kanë ekipet. Përshim, Sokol, Ronaldo, iku në Arabi Saudite, nuk e di. A theu çdo parashikim, çdo fjalë tim ku kishte deklaruar që do ta mbyll karrierën në nivele të larta, përfundoi në Arabi Saudite. Edhe ky është lajmi. Në vërtetë merr, them vërtetë merr di keq. Un prisja që Ronaldo është për momentin për gjendjen që është shumë shpejt që të synonte një rrogë aq të madhe dhe shkonte në një skuadër që besoj që shumë pak tani sigurisht, okay, vëmendje do e marrë se shkon Ronaldo dhe sy të gjithë botës do jenë aty, ha. Po prisja që të ishte prapë xhiro në futbollin evropian, ha, sepse un kam përshtypjen që me pak kujdes dhe pak menaxhim të mirë, ai lojtar mund t'i hapi ende. Dhe vërtetë unë shkënjeva që largohet kaq shpejt dhe në një moment që po themi gjithë bëjnë atë krahasimi Ronaldo Messi, ky është diskutimi i gjithë këtyre viteve me radhë, në momentin që Messi merr kupën e botës, Ronaldo mendon se transferohet në Arabi, po lexojmë atje, ishte një kampionat që s'kishte as të drejta televizive, pra nuk transmetohej, sigurisht tani besoj që do nxitojnë sepse është Ronaldo dhe do nxitojnë që t'i transmetojnë ndeshjet dhe sigurisht kanë një vëmendje maksimale. Nuk e di, por nuk e di, ndjes, kam gabim apo jo, po që një pjesë klauzoj, një pikë klauzolës ka qenë që nëse Newcastle luan në Champions League, duke qenë se janë një të pronar, Ronaldo mund të luajë, pra do shkojë dhe është vërtet kjo gjë se kështu paktën kanë lexuar. Kështu shkruajt për fakt sot trajneri i Newcastle-it Eddie Howe e përgënjeshtroi sa që un nuk kam asnjë dieni dhe kjo është i gënjeshtër që Ronaldo në rast se ne kualifikohemi në Champions do të vi që të do vi formazimi dhe të luajë me ne. Un kam një skuadër shumë fortë, por gjithsesi këta janë deklarata në kuadrin e normale, sepse nuk mundet që dalë trajneri i Newcastle-it edhe nëse është diçka e tillë, thotë që po Ronaldo do vi. Sepse ai vjen që të prishin shumë ekuilibra. Kjo mbetet për të parë në fund. Në këndvështrimin tim, dhe në atë që un kam lexuar gjatë gjithë verës, Ronaldo apo dhe edhe tani pas fundit botërori ka vërtet pamundurën për të qëndruar në Europë. Nuk ja ka arritur dot, kjo ka sjellë një farë, po themi krizë mes menaxherit i George Mendes dhe Cristiano Ronaldos. Gjëra nuk po shkojnë mirë dhe në fund është bindur për shkuar tek Al Nassr. Edhe gazetarë tjerë me shumë emër gjithë botën thonë që asnjë skuadër nuk e ka dashur, një për pretendimet e larta që portugezi ka dhe e dyta për gjithë rrëmujen që në farë mënyrë Ronaldo sjell, që sodi tek Manchester United, që u largua me një intervistë dhe nuk u largua as pak në mënyrë dinjitoze apo edhe tek kombëtarja portugeze që gjithë pamë botërorin e fundit, polemikat që shkaktoi, gjithë ajo zhurmë që sodi në momentin e eliminimit të Portugalisë. Për këto dy arsye. Okej, Sokol Gjane, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi të kisha në emision. Të roj punë të mbarë, pa dyshim dhe kemi sfida në Super Sport sot e kampionati anglez. Pa tjetër, kampionati anglez, 4 ndeshje. Janë 4 ndeshje, kështu që mos u largoni, sepse këtë do keni ndeshje shumë interesante. Sokol Gjane, shumë faleminderit e njerë dhe punë të mbarë. Faleminderit juve, Timi.